dihet që Serbia gjatë gjithë kufirit me Kosovën përfshi zonat afër Nishit, por edhe në Novi Pazar, Rashk, edhe Bujanovc ka bazat të mëdha ushtarake, natyrisht që gjendja është më vëmendshme në këtë kohë, sidomos kur afrohet data 1 nëntor, kur është folur shumë për tensione, mundësi të eskalimit të situatës në veri, por nuk ka ndonjë njoftim nga Ministria e Mbrojtjes së Serbisë nëse ka vërtet ndonjë angazhim shtesun, me sa e di bëhet fjalë për disa mijëra trupa të Serbisë që gjenden në këto zona, ndonjëherë lëvizjen ose nga një pjesë në pjesën tjetër, natyrisht që gjithçka në këtë situatë, por nuk mund të them që sa shqetësuese mund të jetë apo nëse ka ndonjë plan të vërtetë me këto armatime, gjithsesi e kemi parë edhe në të shkuarën në tensionet e mëparshme kur disa arë janë paraqitur edhe tanke në rrugët e Serbisë në afërsi me kufit e Kosovës, por pritet shihet se si do të jetë gjithë reagimin, nëse do të ketë ndonjë marrëveshje apo shtyrje apo diçka të tillë rreth çështjes së targave dhe si do të zhvillohet kjo situatë. Por gjithsesi edhe grupi i Kvintit dhe ambasadorët në Beograd pas takimit me presidentin Vučić dy ditë më parë kanë alarmuar dhe i kanë dhënë një dokument ku flitet për Kosovën, por edhe për shqetësimin që ata kanë shprehur për mundësinë e eskalimit të situatës, dhe kjo natyrisht që ka shqetësuar një pjesë të opinionit në Serbi dhe jo vetëm në Kosovë. E qartë, Idro, sepse me që përbohet fjalë praktikisht për pak ditë që skadon edhe afati kur gjitha tabelat si pas një vendimit të qeverisë të marrë në qërëshor të këti viti do duen që tjenë ato të Republikës Kosovës, ka shumë pikpyetje në lidhja dhe me këto video cila ti transmituar.